në telefon, po. Se di ka, ka disa kohë mund kjetë disa muaj, edhe i thash për dy projekte, për një projekt që unë isha folur më për para, i cili se dhja do realizohet, sepse kërkon fondet në vajë, profesor Piro e di për këtë bëhet fjallë, dhe pastaj, do më thonë, në erdi momenti që e këtë projekti fundit, që unë jam në set gjerimeve, dhe aktualisht jam në set gjerimeve, dhe do më kemi ndërprerë, kemi bërë një hapësirë, dhe kemi ndaluar gjerimet vetëm për të bërë omazh, për këtë njeri i cili, për hirë të vërtetës, duhet ta theksoj që ka lënë filma të spikatur që janë shenjë kinematografisë shqiptare. Duhet veçoj për post shumë filmave të tjerë, duhet veçoj Udhën e Shkronjave, duhet veçoj filmin Dhe Vjen Një Ditë, por sidomos Flutra në Gabinën Time. Filmi fundit artistik që xhiroi Ladi ishte në Gjirokastër, ishte filmi Dasma e Sakos. Pa. Dhe nështëta më të krenojme se duke se ka qenë produksion i parë që kemi përë, ose i dyti nuk, se i parë i ka qenë Koronel Punger. Me produksion të huaj, me kinografin në hungareze, por ai asnjëherë nuk pushoi duke qenë aktiv, si që të thash, edhe duke u marë me shkrimin e skenareve. Ilir, me që... Të shkurtër, por në fushën dokumentarit, ja po e mbyll, në fushën dokumentarit, ai arriti të bëjë dhe filmat veçanë, si që filmi Putrindi, që është një dokumentar i luajtur. Unë da themi që është një dokumentar unik, për sa i përket mënyrës se si është realizuar. Edhe Rruga Ignatia e shumë filmat të tjerë, pra një farë mënyrë është vërtet e filloj pak vonë atë që hyri në fushën e kinemas, duke gjeruar filma të tjilë, ose si që është era ngrodhë të silë, por në bitë gjitha, duhet të eksoj dhe këta, kje filmi Flutra në Gabinën Time, a i ka mesadion, a i bashkë me Dorën e Grotë janë në pararoj, me heqin vetën pasë, një shka tjilë, të numrit shikusve, për spektakl, do më dhe në shikimi i filmit, si numër shikusës në Shqipëri. Më shumë shikusës.